Rritja e abuzimeve e çmimeve të produkteve të shportës ka bërë që shtresat vulnerabël në Elbasan të jenë në vështirësi për të siguruar bukën e gojës. Në supermarketet dhe dyqanet e lagjet, çmimi i vajit është rritur në mënyrë të vazhdueshme, duke kapur vlerën e 300 deri në 320 lek. Por përveç çmimit të vajit, rritje kanë pësuar edhe produkte të tjera bazë si mielli, orizi dhe buka. Si mielit ka vajt 20 ca mi lek. Sa litri vajt? 3200. Me luk, si në kotën verit, s'ka mak shumë e bidon tash. Kjo rritje e çmimeve duke se është përballueshme për qytetarët të cilët me të ardhurat e tyre thonë se nuk mund të blejnë as to produkte bazë për jetesë. Ata shprehen se kanë të pamundur të përballojnë një rritje të tillë ndaj kanë nisur të ulin konsumin. Pensioni nuk del vetëm për boksat, na rrojnë kalamaj që kemi jashtë. Për ne pensionistët është pa përballueshëm, jo çmimi vajit, pa asnjë lloj çmimi. Ja, i bi vërdall, qoshem qoshe, nuk arrita më dot. Shef si jam duart bosh. Elbasani vjon të jetë ndër qarqet me numrin më të lartë të familjeve të varfra. Numër ky që duket se do të vijojë të rritet nga shtrëngtimi i kostove të jetesës.